Motra e Konstantin Kacifas kandidon për deputete. Hermioni Kacifas, motra e Konstantin Kacifas do të kandidojë si deputete në Partinë Greke Unioni I Qendrës. Konstantin Kacifas u vra në 28 tetor të vitit të kaluar në fshatin Bularat, pas një përplasje me forcat e policisë shqiptare, ngjarje që trazoi jo pak marrëdhëniet me shtetin fqinj. Por mësohet se në zgjedhjet e 7 korrikut, motra e tij, Hermioni Kacifas, do të kontribuojë në fushatën zgjedhore duke kërkuar një karrige në parlamentin grek me Partinë Union I Qendrës. Lajmi dhe fotografia e saj është publikuar me njëherë pas takimit që ajo ka pasur me kreun e kësaj force politike, Vasilis Leventis. Motra e Konstantin Kacifës ka deklaruar se ka pranuar ftesën dhe vjen në këtë parti sepse dënon forcat politike ekstremiste dhe çdo akt dhune duke treguar kështu se familja Kacifas nuk ka asnjë lloj lidhje me grupet ekstremiste. Lista kombëtare e çdo partie greke përbëhet nga 12 kandidat për deputet, të cilët nuk zgjidhen në bazë të votave personale, por në bazë të shumicës totale të votave që mbledh çdo parti. Natyrisht pasi ka përcehet kufiri minimal prej 3% të votave në rang vendi. Sa më e lartë të jetë përqindja, aq më shumë deputet zgjidhen nga kjo listë. Unioni I Qendrës bashkë me dy partitë e tjera të vogla, Grekët e Pavarur dhe Potami, pësuan një goditje totale në zgjedhjet për Parlamentin Evropian në 26 maj, madje humbën dhe numrin e deputetëve të duhur për të qenë grupi veçantë I parlamentit. Konkretisht, Unioni I Qendrës mori vetëm 1.45% të votave.